Atëherë shikues të nderuar, rikthehemi në studio, jemi në kronikën e Ulqinit, në kronikën Plus, mysafiri kronikës Plus është Fuad, magjister Fuad Haxhibeti, i cili aktualisht është kryetari i kuvendit komunal. Zotri Haxhibeti, mirëmbrëma dhe mirë se vini në kronikën e Ulqinit si kryetari i kuvendit komunal të Ulqinit. Shumë rastin dhe përshëndes të gjithë ndigjusit e shqyqusit e radio televizionit të UTA, si dhe stafin u thejs i ti televizion. Kam knajsi që gjithë në mesin tjuj. Faleminderit, kënaqësia është edhe jona, si të, sigurisht. Zotri Haxhibeti, zgjedhjet e 26 janarit kanë kaluar dhe pothuajse kanë pru edhe shumë surpriza së bashku me këtë me përfundimin e këtyre zgjedhjeve. Një nga surprizat ishte edhe zgjedhja juaj si kryetari i kuvendit komunal, pasi që nga ana e forcës është përfolur që duhet të vinë një emër tjetër. Zotri Haxhibeti, si e vlerësoni ju këtë moment tuaj si në këtë post? Pa tjetër që të gjithë shqiptarët të cilët përfaqësojnë forcën e re demokratike në kuvendin e ri komunal të Ulqinit e meritojnë këtë postin tim, mirë po duke ditur kryesore ishte paka shumë që të unë përsaktohen që këshilli qendror, normalisht se forca funksionon ashtu që organet e partisë vendosin, nuk vendosin emrat nga qarqet tjera, mirë po kryesore ishë organet e partijisë, pas që kam qenë edhe kryetari klubit në legislacionin, në tri vitet e fundit në kuvendin komunal, kam qenë kryetari i klubit të këshqetarve të forcës së re demokratike, kështu që ajo ndoshta ishte edhe një ndër pjesë kryesore cila pruri dhe të vendosja këshqit qëndronë që ti përcaktohem unë si kandidat për kryetari i kuvendit komunal të Ulqinit. Pa tjetër edhe të gjithë shqiptarë tjerë të cilët na përfaqësojnë edhe ata që do të vinë, që do të përfaqësojnë e meritojnë këtë post, pa tjetër. Atëherë duke ju njohur personalisht, mendoj se jeni edhe zgjedhje e duhur për këtë post, por si dhe qoftë juve ju prisni në një post tjetër, i cili është posti i drejtorit të UISL-sit, që është edhe specializimi juaj, mirë po ju këtë post e keni sfiduas pasi që është me çështje mjaft juridike ka të bëj. Po atjetër ne kemi qenë kolegë dhe ju keni qenë përfaqësues në 8 vitet e fundit forcës së re demokratike, këshqitare në parlamentin lokal dhe shumë aftë dhe profesionale, kështu që kam kënaqësi që gjendem në mes të juaj. Mirë po sa i përket postit të cilët sot unë ushtroj, po atjetër aty shumë më me rëndësia është struktura e të punësurve, të punojësve të cilët janë në shërbimin e kuvendit komunal. Unë po atjetër tash 5 ditë jam njoftu me ta dhe shaf aty se ka njerëz të cilët kanë një përvojë profesionale, ai shumë e rëndësishme, sa i përket qoftë juridike, qoftë dhe pjesës tjetër teknike apo përkthimit apo obligimeve të tjera, ato janë të gjithë pak a shumë njerëz të cilët kanë një përvojë të gjatë në punën e vet, patjetër do t'i duhet një energji e re që të fitojnë një vullnet më të madh, normalisht sepse kur vjen një fytyrë e re ti u thësh atëherë edhe ai ka ato vetit e veta dhe kështu që do të përpishena që së bashku të jemi një tim, një ekipi mirë që do të shërbej qoftë kuvendit komunal, qoftë legislativit, qoftë ligjeve dhe vendimeve të cilët do të miratojnë në kuvend me një qëllim që qytetarët e komunës Ulqinit të kenë vendime shumë të mira që t'i leksojmë jetën apo kushtet e jetesës në komunë tonë. Pasi që jemi të struktura organizative, do të mund të presim në përbërjen e ardhshme edhe ndoshtë ndo një post të nën kryetarit të kuvendit komunal? Jo, post të nën kryetarit nuk ishi para pamun as me marveshje të koalicionit, as nuk është me regullore para pamun, kështu që pa tjetër nuk do të ketë post të nën kryetarit të kuvendit, do të ketë normalisht do të vijë sekretari i ri i kuvendit komunal, në basë marveshje si takon subjektit forcës së re demokratike, kështu që së shpejti do të kemi edhe atë vendim. Sa u përket hapësirave të klubeve, parashihet që çdo klub i cili ka, do thotë klubi është i përbërë prej dy, çdo subjekt i cili ka dy përfaqësues të ketë edhe hapësirat e veta brenda kuvendit komunal, si qëndroni me hapësira, pasi që kemi edhe një strukturë të re partijake që është malizi pozitiv. Po atjetër, sa i përket çdo klubi i shqiptarëve, do të thënë klubi i shqiptarëve përbëhet prej dy minimumi dy anëtarë bazë rregullore dhe mund më pas më tepër
Dhe nëse ishtë kjo pytje, pa tjetër ne, unë si kryetari i kuvendit, apo si pjestar i një subjekti politik, i cili 4 vite me radhë nuk ka pas zyrën e vetë, edhepse ishte klubi i cili kishte një tretën e këshiltarve, pa tjetër që do të përpishemi, edhepse ndoshta hapsinat janë Të kufizuara për arsye sepse një pjesë e komunës e shfrytëzojnë edhe organet republikane, të cilat normalisht me siguri ata edhe pagojnë diçka vjetore, edhe kanë një interes edhe ne edhe ti kemi edhe qytetarët ka një interes kryesor, sepse ti kanë të gjithë organet apo dokumentacionet për kaqse të cilat ndërlidhen njëra me tjetrën të janë afër tyre, por patjetër sa i përket klubit të shqiptarëve të çdo subjekti politik pa marr parasysh këtë moment është subjekti politik malizi pozitiv, apo dhe i subjekt tjetër, do të përpiqen që të kejnë një zyre ku këshiltarët e tyre do të mund të mblidhen në pushimin e seancës, apo në pregaditjen e materialit për guvern komunal. Deri në këto momente, përveç malit të zi pozitiv, nuk ka edhe fronti demokratik, do të thotë këto dy subjekte janë për momentin pa hapësira, apo jo? Fronti politik është çështje tjetër, fronti politik nuk ka klubin e këshilltarëve, pa tjetër përveç frontit politik nuk ka drejtë në bazë rregullore që të kenë klubin i vetë dhe Partia Socialiste Popullore, pra ata ka një këshilltar. Por ata kanë zyren? Ata kanë zyren edhe pse kanë zyre pa drejtë, mirë po atyre i ka mbetë bazë informatet që kam unë, i ka mbetë qysh kohë komunizmit, për ashtu sepse ata janë një farë mënyre të shikim tarte kohërave ma të hershme si subjekte politike, për të cilët janë da, mirë po, pa tjetër ata që të kejnë klubin e vetë, fronti demokratik, pa tjetër do të ketë të nevojshme që të formojë bashkë me Partinë Socialiste Popullore klubin e vetë, që të kejnë përfaqësues të vetë në kolegium, kështu që me siguri ata kur të formojnë klubin e vetë, atër mundë i më shërbim për një zyre, për ashtu se kajnë pas një klub. Tërë zotin Haxhi Beti, të kalëm tani tek puna e kuvendit. Kur mund të pritet pasi që ka një kohë të gjatë që është pothuajse një blokadë në procesin e punës së kuvendit të rregullt, pra me pikat të rendit të ditës të rregullta për miqëqenien e qytetarëve. Ajo pothuajse është në blokadë prej korrikut të vitit të kaluar. Kur mund të pritet seanca e parë radhës të rregullt? Seanca parë e rregullt, seancat e rregullta na fillojnë mbas rregullore dhe statutit, ne kemi në muajin e tretë, domethënë muajin mars fillojnë seancat e rregullta. Duke ditë situatën edhe atë çath CKT ju, ne kemi pas seancën në kuvendin në fund të dhjetorit ku kemi bërë shkurtimin e mandatit, ajo ishte seanca e fundit. Mirë po, sa i përket momentalisht situatën e kena të tillë që sa më parë duhet që të formojmë pikë parit kolegiumin. Janë çu thirrjet mbas ligjit dhe rregullores ku 7 ditë pas verifikimit të mandatit, të mandateve të këshilltarëve, çdo klub i cili ka drejtë, domethënë 2 apo më tepër këshilltar, ishi i obliguar që të na lajmërojë se kush është kryetari i klubit të këshilltarëve të tyre, si dhe zëvendësi. Ishte një dallim, një ndryshim krahasim me më herët unë atëherë kur ishte kryetari i klubit ishte vetë, mirë po tash ishte obligim i çdo subjekti politik i cili ka klubin domethënë 2 më tepër që të ketë edhe zëvendësin, kështu që planifikohem ato lajmërime janë çu nga shërbimi i kuvendit komunal çdo subjekti politik i cili ka drejt të ketë kryetar klubit. Dhe presim, unë si kryetar, pa tjetër nesër shërbimi do t'i thras edhe nase, disa subjekte ndoshta nuk ka imrit për arsye të afatit edhe kohës, sepse dojmë konsultime normalisht, ne pa tjetër mendojmë që të hanen në ora 11 të mbledhim kolegiumin i ri, apo përfaqësues i subjekteve politike të cilet do të marrin pjesë në atë kolegium, që të fillojmë aktivitetet e veta për arsye se hapi i parë është formimi i këshillave dhe trupave punës të kuvendit komunal. Pa tjetër aty do të gjim një përgjigjim, një miratim në medvedit, për arsye sepse do të mundohemi ne si pozit, si shumic parlamentare, do të mundohemi që ti në ata trupa punus edhe në ato këshillat, të marim pjesë edhe subjekte tjera nga opozita, për avërsisht me një përqindje plus minus deri në 10% herë në favor njënit apo tjetër qofë, po kvalisht duke shikuar pozit apo opozit.
Cilat do të jenë prioriteti apo pika të cilat do të hyjnë të parat në rendë të ditës, pasi që buxheti është financimi për kohëshëm apo jo? Pa tjetër ne jemi në kohë, në afat ligjor, sepse deri marim të marsit e kemi, jemi në suaza ligjore në financim të përkohëshëm të pushtetit lokal, pra kërësore kemi qenë dy pika, përveç tyre shaceka në fillim formimin e këshillave dhe trupa e punus për ashtu sepse pa trupa punus nuk mund dhe atjere dhe buxhetit të analizohet me gjithse ka mundësi ligjore mirë po ishë mirë që trupat punus leksojnë kryetarit të kuvendit shumë atje për punën për ashtu sepse kur shqyrtohet në periode shqyrtohet në për trupa punus atjere dhe këshilltarët e kanë shumë malet që të vendosim edhe si kryetari kuvendit e kam shumë malet të u theqë sansën. Pa tjetër të më thanë, kemi dy pikat të cilët i shofune të rëndësishme, përveç në dërtjerat, mirë po në këtë seancë, gjatë marsit, të më thanë, kjo shumicë parlamentare do tentoj që të realizoj, të më thanë, pikën miratimin e bugjetit për vitin 2014, si dhe planin e regullimit hapsiror për vitin kalendarik 2014. Ato janë dy pikat të cilët paka shumë, janë pjesë përbërë se shdo qytetari i komunës i ushqimit është thelpsore për te dhe shpresoj buxheti do të nëshkruhet nesër mas larti prej kryetarit të komunës për arsye sepse do të jetë në shërtimin publik është afati i kohorshtu që mos të vanojnë asaj përket dhe në dhe seansa e marsit mas larti mund të filloj ka 20 marsit. Atëherë, zotëria Xhibeti, një pyetje për fund, televizioni Teuta çdo herë ka bërë transmetimin e drejt për drejt të seancave të kuvendit. Do të vazhdoj kjo praksë? Po, kjo praksë, normalisht, unë pres prej radio televizionit Teuta që të ketë një kapacitet demokratik, pra këta 100 dite para të tipu shteti që të na ndihmoj me veprimet e veta, me siguri kjo praksë do të vazhdoj, sepse e është një hap demokratik i cili normalisht pozitës i konërën që të mos të ketë incizim transmetim drejt për drejt, për asyë sepse seansat, sigur se mos të kishte atjerë do të zjasë i ma pak, mirë po ajo është një qëndrim të cili të 7 vite, nëse jam ndoshta 7 apo 8 vite, që bëhet në komunë tonë, ka ndimu përmendimin të maj ka qenë një hap demokratik, shumë qytetarë para 7 vite s'ka ndihë se kuvendin komunal mund të pruajnë ata vendime apo ekziston, shumë vetë ka pasë edhe që s'ka ndihë edhe se ekziston kuvendin komunal, mirë po ishë ba një farë shkollimi politik apo ishë një aset i komunës sonë, mirë po shpresoj se ta qenë ditë para të tipu shteti do t'jeni pozitiv dhe i nesh, edhe pa tjetër do të merë do të na qoni fakturat ma të vogla për është sepse ishë 100 dit e para. Sigurisht që gjatë 100 ditëve të para ndoshtë do të bëjmë edhe dhe një tolerim, por ne do të jemi në shërbim të qytetarve dhe ato gjvarë dëlloj punë që ju të punoni ne do të transmitoni qoftë ajo pozitive apo në rastet të tjera edhe negative, pasë që negativiteti i cili do të paraqitet në ekranin ton, atëherë në shpresojmë që do të eliminoni sa më parë. Kështë që çdo gjë do të jetë transparente dhe në shërbim të qytetarve. Po atjetër transparente ka me qërë për arsye sepse edhe ne kemi sajtin i komunës, çdo vendim i cili do të pruhet qoftë në kuvend apo organet tjere të ekzekutivit, pa tjetër do të paraqiten në sajt, ashtu si ka qenë edhe deri tash, kështu që kemi edhe faktikisht kemi caktuar edhe personin i cili do të, një farë mënyre si sekretari i cili do të baj ato transmitime apo në sajt, kështu që transparenca normalisht praninja ju ishë domosdoshme, mirë po edhe pa pranin të ju, ata transparent ne do të punojmë. Faleminderit zotëria Xhibeti, ne ju urojmë suksese në punën tuaj, të jeni një kryetar të cilin vërtet e meriton kuvendi komunal. Faleminderit që ishit me neve. Faleminderit. Shikues të nderuar, me neve në studio ishte Fuat Haxhibeti, kryetari i kuvendit komunal të komunës Ulqinit. Unë ju falenderoj që ndoqët, bashkë miru të kofshim në emisionet e radhës të televizionit Teuta.